dojnë viktimen apo dëshmorët të Kosovës. E qartë, po ju zotë Kaqinari, a keni diçka për të shtuar për këtë që tha zotri Qollako, apo ndoshta ku kemi gabuar si shtet, si politikë kosovare me veteranët e ushtrisë qelimtare të Kosovës? Shoqata jeme ku jam unë kryetar që 21 vjet është shoqata me antarësi në shoqatën e veteranëve butnor. Organizatën ja kena bëtë mëshme organizatës veteranëve të UÇK-s. Atëhera kanë kryetar zotni Faik Fazliu, se dhe ka ardhë me lutje të një mujnë të të mërë fjallë në konferencen e veteranëve butnor në Kuala Lumpur, Malezia. Ja kena bëtë mëshme. Edhe u këndrështu atë sërbi, tha këtu ko terorista, se në kretari, tha në kovë se tu të shpri terroristave, dhe li jashtë për sale, e na kina mjadon në fjallin zotnis. Dy vjetë kanë prit në dhomen për isë, se ashtë ashtu agenda. Mas dy vjetëve, e kena pranu në antarësit plot me 2008 në Danimark, shëqatën e veteranve të UÇK-s në antarësi veteranve bëtënorë. Une si kretari shëqatës vullnetarve, bakshisë shëqatëve vullnetarve të luftës kërëtësis, ja kam dhonë durat ligjin e veteranëve të Kroacis, me tëna ligjet e ligjuret cilat janë për veteranët. Shka kanë bo me tu, nuk e di. Shka kanë mujtë me bo, a edhe ata nuk e di. Propozimi ju në konë, se veteranët të Kosovës mus të bojnë gabimin së kërëse kena bo në Kroaci. Milon veteranët, për shamull, me qitë në penzion, me qitë njerën 30 vjeqon në penzion, shka ka me bojë? Me gjithë ditën bastore, jo se me pirakije, me full prodhët luftës. Që të në punë, e pja mundësin e të punësuhet, e pja drejtët, që shme të thonë, formoni firme, punësoj veterant, biletere, kam dhonë edhe propozimin, jenë të nërejsh autostradat, po, qëllën e firme, që dhe të kam e mojtë reglën autostrada, pagese 1 euro, edhe punësoj 5.000 veterant. Edhe njëvi veteran e morën bukën dorë, s'ko nevoj me hec me lipë rrugave. Po ja dho mëci, pse ja dho? Ja dho për qëtë punë se akon veteran, cilë e ka qitë jetën e vetë për pavarësin e Kosovës, gjakën e vetë, e që tu Kosovën nuk i ka bo. E qarë, po me gjykatën speciale atëherë, a keni ndonjë koment për këtë për fund, se ku ka gabuar Kosova? Po të shku ka gabu, zërë është me mësu dhe kanë shpet të huj, se une kam leje dhe jetoj, jem rritë në Kroaci, e të është për me mësu këta këtu, më është nuk është mirë, se janë vedi shumë. Po gabimi ja konë, se në kovë se e kina shkel në drasë e në kalpët, para 15 vjetëve, 20 vjetëve, ju s'keni pas me nevoj me shkel që drasë kalpët, se e kini pas ashtë e kalpët, pëse për shkel? E përpozimi ju në konë, shka me bon, që është mu përgadit, se ka me ardhë, edhe ardhë, se edhe, sukur se në hashimi, edhe kadria, edhe kreçka janë në hakë, që ashtu kanë pas me shku edhe të gjmoni, edhe shushoki, se në po e ta vdishen. Dhe që generali i shtabit për gjithë shumë bobetki, e nuk shku në hakë, shku në generalat tjerë. Gotovina Markaci, po atje shku në edhe dulen, pa faj shumë. E tash të po se rruga se ka të hecë, po ti pregadeto. E shqiptarë të urë nuk jenë pregadit. Që kjo është pak gabimi se e kanë bo, po unë e besoj se lufta e Kosovës është sukur ljotë i sanit se del, pa i përnit. Shkaj, për krahë luftës, nuk e kanë as i krim, as kadria, as hashimi, as nësimi, as shisa, as regjepselimi, kush ashtë atje nuk kanë faj për kohët luftës. Për mas luftës në kohët se kone sen, aty nuk e di. E qartë. Po ju, zoti Qollako, a keni diçka për të shtuar? Ndo një koment për gjykatën speciale? Po naturisht,